É pra... Nuk e keni idenë se sa më lodhë kjo kërcim. Me që vajzat u larguan me hap, jo me vrap, dhe me që ato u treguan kaq të dashura me mua, atëherë përfitoj nga rasti që me një duar trokite të fort, t'i falenderoj... T'i falenderoj dy balerina tona të mrekullueshme të sezonit që shkoi. Atëherë faleminderit që na keni ndjekur, siç na ndiqni, keni ndjekur, ndjekur gjithmonë këtu në koha jote, SHOW-VV. Zoti Elton, si je sot? M'dukesh... sa i frikshëm që është. Si është puna? Kam ditë lindjen sot. Wow, wow, edhe 100. Edhe 100, zoti Elton, edhe 100. Wow. E, pra... Prit. Çfarë është ajo? Kam si një dhuratë, gjysëm çumçakizi. Po pse gjysëm çumçakizi? Po edhe atë me zore ruaj, tani bashkojmë grop ke kukuici, s'kemi as silek. Edhe atë gjysmën ja hoqa mamit nga goja. Wow, wow, faleminderit. Atëre, kush është i ftuari juaj për sot, zoti Elton? I ftuari për sot është një njerëz special, ai rrimaj maleve, hidhet nga mali. Të gjithë fotografojnë në tokë, ai fotografon nga lart. Wow! Po si? Pse nuk thua që ju? Prit. Mos harap ky, se dëgjoj një zhurmë. Mos më thoni që ai është Spidermani. Jo, është Alket Islami. Wow! Wow, një duar trokitje. Wow, një emocioni. Mirë se erdhët. Wow, një Spiderman midis nesh. Alket, mos më thoni që edhe ju keni ditëlindjen sot. Ekipi Spidermanve sot ka ditëlindjen në grup. Pra edhe ju keni ditëlindjen sot. Wow, çfarë emocioni! Një duar trokitje. A, pra... Kam dhe një dhurat vogël. Dhurat për mua, wow, që kanata e surprizave. Po kjo çfarë është? Është gjysma e çumçakizit. Gjysma tjetër e çumçakizit. Faleminderit shumë, wow, me që ju më bëtë këto dy surpriza të mrekullueshme, atëherë do të më lejoni që edhe unë t'ju bëj një surprizë për cilën do të më ndihmoj Maestro Al... Vizu. Maestro Ariani. Ja. Maestro Ariani. Që ka një natë plot surpriza, ti. Ha. Ti. Kë ke ftuar sot? Unë kam ftuar një vajzë të mrekullueshme. Ajo që ka bërë një emision që e admiroj. Ai është kinemaja ime. Por në fakt, ajo është një vajzë që nuk rri asë një herë në një vënd. Ajo lëviz, gjithmonë, brinjave, gërgjeve, qukave. Ajo për këta arsye bëri dhe emisionin Shqipëria ime. Është Ornella Islami. Wow, një duar kopitje pra... Mirë se erdhe, Ornella. Wow, çfarë emocioni. Wow, atëre pa unë përko, është e vërtet që Ornella është një vajzë e cila punon shumë, ka bërë vërtet një cikër të mrekullueshëm telereportazhesh, reportazhesh Shqipëria ime, tamam si ato milingonat punëtore është Ornella, edhe me që jemi këtu, atëre le të ndajmë edhe nofkat për sot. Pra në këtë krah kemi dy Spiderman, dhe në këtë krah kemi dy milingona punëtore, sidomos ky këtej nga krahu im është tamam si milingon punëtore. Wow, wow, atëre, kujdes. Le të fillojmë pra pa humbur kohë lojën tonë. Si fillim një pyetje sa përthyer akullin, Alket, si jeni sot? Si ndiheni sot? Rrezikojmë? Jo, nuk rrezikoni asgjë. Në fund fundit juve jeni njerëz që jeni mësuar me rrezikun, apo jo? Po. E sakt, sa po fitove 1000 euro. Wow! Wow, Alketi që ka pregatitur sot. Bravo, bravo, ju lumë pra, ju lumë. Çfarë ka? Çfarë ka? Po bëni mohabet, jo asë është puna. Gjo këtu ti. Këto janë regullat e lojës, dakord? Në qofë se të pëlqejnë regullat, rri. Në qofë se nuk të pëlqejnë, rri. Dakord? Atëherë, me dizdyshimin nëse do rrim apo do rrim, kemi vendosur të qëndrojmë. Të qëndroni, keni bërë zgjedhje shumë të mirë, Ornella, wow, sepse në fund fundit kjo është një lojë, pra, por ama nuk duhet harojmë që ky nuk është një program bigjozi. Ky është një program, ku? Rveleshi. Jo, është program... Është një program kulture, zoti Elton, apo jo, Ornella, sepse dhe ju më kuptoni, jeni gazetare kulture, apo jo? Në fakt, nuk arrit kuptoj ku fillon kultura dhe ku mbaron bigjozi.
këtu në këtë program. Këtë asun se kam kuptuar me gjithatë të rëndë si ka kjo. Le të fillojmë pa unë bërko me raundin e parë, pra kemi të bëjmë me raundin përdor ko. Receptivin. Kokën. Okën, okën. Përdor kokën, zotë jelton, përdor kokën. Si ku ta tia që do nga troesha. Nuk e kuptoj pse ngutesh anëm. Nuk e kuptoj. Ti kur përqendrohesh, ti mund të bësh çuf. Çuf çuf. Çuf. Mund të bësh çudira, zotë jeton. Çudira. Pra, le të fillojmë pa humbur kohë, edhe pyetja e parë për sot është. Ha. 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 A do me thoni ju nuk e dini përgjigjen, ha? Sa po humbet 20.000 euro? Ja. Një sekondë, më vlasë të bëra pyetjen. A se bëra pyetjen? Jo. Atëre leta, pas këtë drejt. Apo, pyetja e parë për sot është, kujdes, pse elefantët kanë ngjyrë gri? Ja, fillet një shtrëngoj këtu. Elefantët e kanë ngjyrën gri në mënyrë që të mos ngatrohen me lulështrydhet në pyll, por jo vetëm, tek e fundit gri është dhe mos. Wow, çfarë emocioni pra. Sa po fituat 5400 euro, ju lumë, kujdes. Pyetja e radhës është pyetja e zarfeve. Tu kemi zarfin numër 1, zarfin numër 2 dhe zarfin numër 3. Kujdes, cilin zarf dëshironi? Po rrezikoj po marr dyshin. Zarfi numër 2. Atëherë zarfi numër 2, paska një wow. Zarfi numër 2 paska një pyetje shumë interesante nga agrikultura. Ajo. Nuk e pëlqen agrikultura. Do tjetër. Nishin. Doni zarfi numër 1. Wow! Wow, çfarë emocioni? Wow, zarfi numër 1 paska një pyetje shumë interesante nga agrikultura. Apo doni zarfi numër 3? E çrëndsi ka kjo. Atëherë, pyetja nga agrikultura është, kujdes. A çfarë forme lëmoj? Pra po thonim, edhe moj ka një gjysmë portokale. Një gjysëm portokalli, po? Dhe more, ka formën e gjysmës tjetër? Dhe ta verifikojmë përgjigjen. Ullove. Wow, përgjigja është sakt. Wow, një duar trokike, pra. E, pra, Spidermanët sa po fituan 7.000 euro. Kujdes. Loja ka 3 raunde. 2 skuadra. Unë jam një star. Ti, aji. Fesho vëvë. Must go on. Le të idhemi pa umburkot të këraundi dzing. Atere, kujtes, ju, zoti Altin, a keni besim të kun? Jo. Dakort. Atere, kujtes, relaxo. E rëndësishme, zoti Altin, nuk është të fitosh. E rëndësishme është të marrësh pje. Shka me push. Të marrësh pjes. Es. Të marrësh pjes, zoti Altin, zoti Elton, dhe pyetja radhës është, pse a gjarprind nuk i kafshojnë avokatët, keni ndonjë dilemë, keni ndonjë dyshim, zotë Jaltin? Më i dyshim ti e ti këtu. Gjerëpërin nuk i kafshojnë avokatët për mirësjellje profesionale. Le ta verifikojmë përgjigjen dhe përgjigja është e sakt. E, pra, bravo, pra, milingonat punëtore, sa po fituan 8.000 euro. Wow, le të kalojmë pa umburkot të këraundi po. Dhe pyetja është, lumi po. Në qëfar gjëndje rrjedh? Lumi po, rrjedh nga lartë poshtë, në gjëndje të lëngshme. Në gjëndje të lëngshme, le ta verifikoj me sakt! Edhe 7500 euro të tjera për ju, wow! Wow, dhe pyetja radhës është, kujdes, qëfar është një sardele? Konserv. E pa sakt! Përgjigja juaj? Një sardele është një balenë që është duke mbajtur dietë. E pa mundur dhe përgjigja është e sakt. E pa mundur pra. Wow. Sa fituat? Sa fituat, le ta shikojmë. Wow, nuk ka mundësi. Juve sa po fituat 90.000 euro. 90.000 euro. E pa mundur.
e pamundur. E pamundur, pra. Nuk ka mundësi, pra. Po, pra, s'ka mundësi fare. Po, pra, si ka mundësi. Po, ta fitojmë në një herë, më vla, që pra, e pra, nuk ka mundësi, pra, a, the VVI në er is skuadra e Zotit Altin. Nuk ka nevoj, nuk ka nevoj për duar të rokitje. Edhe mos qeshaj shumë se të doli dhe mballa e fundit. Dakor? Zoti Elton, mos u mërzisni, pavarësisht se ai sot fitoi lojën, juve keni fituar një hedhje falas me Alketin nga mali i Dajtit. Wow, çfarë emocioni! Faleminderit, faleminderit, po nuk e bëj, nuk e bëj. Po, atere, atere, pa humbur kohë, le ta mbyllim për sot, duke falenderuar dy miq tan, Ornelën dhe Alketin, një duar trokitje. Dhe bashk na që sot na natën e mirë pra, natën e mirë pra, ju bashkë.